kolegun Bar, ndoj që është një politikan dhe jurist i Zotit, por besoj që nuk kishte kaq ngut ajo që konsiderohet partia Vulës pas katastrofës elektorale që ndodhi për Foltorën dhe për Vulën, të kishte kaq nxitim për të caktuar postet e reja, kur mendoj që duhet ishte një moment të zullie për të dhënë kohë dhe palës tjetër, që të reflektonte dhe ndoshta me shpresën, sepse njeriu nga natyra duhet jetë pozitivist, duhet i krijoj vetë shpresë kur nuk ka, që gjindesh burra komunikimit, në mënyrë që Partia Demokratike të shkojë drejt ndarjeve të pashërueshme, përfundimtare, vrasëtare, dhe unë jam aq egoist sa s'duhet ta shënoj emrin tim në funeralin e Partisë Demokratike, të paktën nuk duhet të jem një nga atentatorët e saj, dhe preferoj që të jemi distancuar, le të themi, në mënyrë higjienike, qoftë nga Foltorja, qoftë nga Ula, duke mbetur tek Partia Demokratike që ne ka zgjedhur deputetët e përfaqësues të saj në Parlamentin e Shqipërisë. Pra sipas ju, zoti Gjekmarkaj, nuk ishte momenti i duhur për të bërë këtë hap pikërisht tani? Unë mendoj që mund të pritej dhe ndoshta mund të ndohej ende bashkimi ndërmjet demokratëve, mund t'i jepej sigurisht faktori kryesor që përcakton bashkimin ose mos bashkimin e demokratëve është Sali Berisha, është ai që ka marrë, le të themi, me trupin e tij politike 500.000 vota, dhe është forcë mallore, le të themi, e djathtës në këtë moment. Por siç e kam shprehur dhe herët e tjera, unë besoj që i mungojnë shumë vota për të ardhur në pushtet, aq sa nuk mund të ketë zgjidhje pa të, po aq nuk mund vihet të pushtet me të. Kështu që reflektimi është i domosdoshëm, bashkëbisedimi ndërmjet palëve është i domosdoshëm, arsyeja dhe triumfi janë të domosdoshme, sepse ne jemi të bërë të rryer për njerëzit. Në fakt, zoti Gjekmarkaj, si mund të bëhet bashkimi i Partisë Demokratike? Si mund të veprohet që të arrijmë edhe në këtë zgjidhje, sepse ashtu si kundër edhe ju e thoni, është e vetmja zgjidhje për të dalë nga kjo krizë e Partisë Demokratike? Unë po ta kisha një recetë e qoja sonde dhe zili sonde problemi, dhe po ta kisha të fuqie kryeja, sigurisht të kam, por kam vetëm mendime dhe po i shprej në mënyrë shumë relative, por me dëshirën e mirë që sa do pak shpretoj të dëgjohen, ndonë se në klasë nuk kam bindin që s'do dëgjohen, por si realizohet bashkimi. Pari herë vendi ka nevojë për një opozitë të re të konceptuar ndryshe. Është lohur me gjuhën dhe mënyrën se si kjo opozit ka funksionuar këto vetë. Kur thoni të konceptuar ndryshe, do të thotë që duhet të largohen, emrat? Bashkimi është i kushti domosdoshëm për i pamjaftueshëm. Ka nevojë për një platformë të re, për rithemelim të vërtet, ka nevojë të përcaktojë cila është marrëdhënia e saj me shoqërinë shqiptare, cilat janë horizontet e pritjes, ku do shkojë kjo parti, çfarë qëllime ka. Kush janë shtresat e elektoratit që ka, duhet bëjë një evidencë cilat janë shtresat që i mungojnë. Si kjo parti duhet të plotësohet për të ardhur në pushtet dhe për të bërë alternativë qeverisës. Sigurisht, unë e kam thënë dhe e shpreh që kjo parti ka nevojë për një leadership të ri që të ketë pushtetin e qytetëve, që të ketë edhe pushtetin e Sali Berishës dhe Lulzim Bashës, por mos të jetë as Sali Berisha, as Lulzim Basha, sepse i kanë përmbyllur shansët e tyre, mundësitë e tyre. Dhe prishmëria e njerëzve tashmë. Kush mund të jetë emri më potencial, zoti Gjekmarkaj, që mund të arrijë edhe në zgjidhjen e kësaj krize që në fakt u bëkoj që është përfshirë Partia Demokratike? Është pyetje e vështirë, por Shqipërisë nuk i mungojnë burrat dhe gratë, nuk i mungojnë Partisë Demokratike. Ata do ta përcakton të gara, një gara ndershme, një gara çliruar, le të themi, nga mekanizmat e vjetër të bërit politike. A duhet jenë pjesë e kësaj gare Berisha, Alibeaj dhe Lulzim Basha? Shiko, nuk është demokratike t'ja mohosh takuj të drejtën e garës, por etikisht asnjëri prej tyre, mendoj unë, nuk duhet të ishte. Ata nuk do të pyesin mua, sigurisht do të bëjnë kundërtën. Druaj që Berisha do të mbetet në pozicionet e veta, po kaq druaj që Lulzim Basha do të kthehet mbasi edhe kjo lëvizje e sotshme mund të shërbejë këtij miteti, nuk e di, se s'duhet të hipotezoj në mënyrë të gabuar, por kjo do të çojë përfundimisht në ndarjen dhe mendoj që duhet të pa falshme në raport me njerëzit që kanë aspiruar të këtë djathta, kanë aspiruar një parti demokratike propër endimore, alternativë pushtetit, demokratike, të bashkuar, moderne, dhe unë mendoj që në këto kushte i plotësojmë të kushte. A ka përgjithësi mbi supe, a kanë këto persona përgjithësi përsa i përket edhe zgjedhjeve që lanë pas?
për rezultatin e këtyre zgjedhjeve? Sigurisht që përgjithësi ka gjithë trupa politike e Partisë Demokratike, përgjithësi ka shumë tek Foltorja, përgjithësi ka shumë tek Partia e Vulës, përgjithësi ka mund, por përgjithësia shkon sipas hierarkisë dhe vendimmarrjes. Dhe përgjithësinë kryesore e kanë ata që kanë marrë vendimmarrjet dhe mënyra se si e kanë ndërtuar diskurin politik, debatin politik. Kështu që kjo çështje e përgjithësisë pasa ju e dini në fund mbetje tim, gjithmonë përgjithësia dhe faji ngel tek ai që është më i dobët për të justifikuar ose për të argumentuar.